Kachalikut Iraf Tika, duke e din se çka është Tika, nam sahat të prejnë me Tika. Por sot e Kachalikut nuk do të pritet me Tika, por do të vazhdoj me pjesën e dytë të paraqitjes në këtë festival me këngët. Popuri këngësh interpretojnë Rihanna Zenedi, Argjira Kuka e Floar Saberisha. Valle me motivin nga Elmasani, luen grupi i valleve, ta presim Kachalikut me duar trokitje.